Në përmjet kësaj veshje, po synon të përqoj një mesaj. Dhe atë, Donald Trump ua dedikon 250 milion votuesve që zgjodhin president të SBA-s 8 vjet më parë. Dua ta nis këtë fjalim duke thënë se 250 milion amerikan nuk janë beturina. Komentet e Joe Biden ishin një rezultat direkt i vendimeve të Kamala Harris për të portretizuar çdo kënd që nuk voton për të si njerëz të ligë dhe jo human. Ne e dim se kjo është ajo çfarë ata besojnë se ju jeni, vetëm shikoni mënyrën si ju kanë trajtuar. Republikani që po e do dhe një mandat të dytë në shtëpinë bardhi akuzoi demokratët se po e trajtojnë Amerikën si bërlog. Tamam kështu jo, por në një situata spak të këndshme u përball rivalja e tij që bëri fushat në po të njëjtin shtet. Në Wisconsin, Kamala Harris nuk u lejua të flasë prej turmës që kërkonin prej saj të jap fund luftës në Gaza. E dini çfarë? Dëgjoni, ne të gjithë duam që lufta në Gaza të përfundojë dhe të gjitha pengjet të lirohen sa më shpejt të jetë e mundur. Unë do të bëj gjithçka për diçka të tillë, por të gjithë kanë të drejtën të dëgjohen dhe unë tani po flas. Dhe kur foli, i vazhdoi sulmet ndaj kundështarit të saj politik, duke thënë se ai synon të krijojë ndasi mes amerikanëve.